Viola Isufi është shumë e lumtur që është liruar nga klinika infektive në Prishtinë, ku qëndroi për 3 javë pas infektimit me COVID-19. Ajo po viziton prindrit të cilët ende janë në spital. Viola thot se në klinikën infektive ka aq shumë pacient, sa që mjekët gëzohen kur të lirohet dikush. Ka shumë njerëz, sa që me nëzë spritët si dal dikush pe i dhomës, si lirohet, minë herë hynë tjertë, edhe janë edhe në gjendje shumë të rënda. Unë po thëmë në mrena tri ove, këmë po shumë gjendje të rënda, kujdesi i mjekëve dhe infermjerëve është shumë i marë, edhe po mundohen që me të i kalu këtë situatë. Klinikat në të cilat janë të shtrirë pacientët me COVID-19 në Prishtinë janë të mbushura me familjarë. Ata po mundohen që të asistojnë stafin mjekësor në trajtimin e familjarëve të tyre. Përveç ushqimeve, familjarët sjellin edhe medikamente, disa prej të cilave janë të obliguar që t'i blejnë. Me ato mundësi thashë që i kanë, janë të trajtu, po do diçka me blejnë munges të ashtë cili kena tafër në bobë, vlo, non, mëtër. Kime blej. Në miru konë mi posë krejt, po që si kanë, normal, do të më kujdesë, është të kujdesë i tyne, po është të tashë edhe njëherë shumë, është ka njerëz mrena. Ushtruesi dëtyrës së drejtorit të klinikës infektive në Prishtinë, Izet Sadiku, e shet te për shqetsues trendin e rritjes së rastave pozitive. A i rekomandon vendosjen e masave të reja. 4-5 ditë vëmë, os ke masë i shtetë të rinë që ndërën të mahanë i Lirë, rrasyë se kërkesat ju e dini jenë të mëhaja, nuk e ditë është rritë dhe numri i pacientëve në për klinika tjera. Ky trend i rritjes fundit të regon që do të dojmë e marë masa, përshak se marja masën varet nga kapacitetit spitalorit të zdo shteti. Dhe ne realisht të ashtë i kemë, dëmonë, si pas informatat fundit, dëmonë, në kufi jemi, dëmonë, të ndoshtat të masa, kështu të shëzimit spitalorit. Kosova ka mbetur vendi vetëm në Evropë që endë nuk ka siguruar asnjë vaksinë. Më 20 dhe 21 mars, rreth 500 mjek dhe infermier kanë marrë dozën e parë të vaksinës në QKUK-s, që është dhuruar nga shteti shqiptar. Që nga shfaqja e COVID-19, më shumë se 1800 kosovar kanë humbur jetën nga kjo sëmundje.